Bai, pasi izko zidit ez pururu arzo, tasmo edhe zyrtarisht pasi kishte koqë kjo një erugore ishte e hapur për qarkullimin e automjeteve. Bai, pasi lidh veriun e vendit për mes autostradës Tiran-Durrës me arterjet rrugore drejt jugut të cilat nisin nga plepat. Kjo vepër e madhe nisi që në vitin 2009 dhe pas kryerjes së një pjesë të punimeve mbeti në mes për të përfunduar vetëm pak muaj më parë. Të pranishëm në ceremoninë e përurimit ishin ambasadori i Arabisë Saudite Talat Salem Radwan, si edhe kryetari i Bashkisë së Durrësit Vanjush Dako. Kryebashkiaku i Durrësit tha se kjo është një vepër shumë e rëndësishme, ndërsa ambasadori saudit theksoi edhe dëshirën për të vijuar me investimet e fondit saudit për zhvillimin edhe në fushat e tjera. Jemi këtu me ambasadorin e Arabisë Saudite në Tiranë, me zënës presidentin e fondit të Arabisë Saudite për investimet, të cilët kanë qenë dhe kanë investuar përfundimin e këtij mbikalimi kaq të rëndësishëm për qytetin e Durrësit, i cili nuk është vetëm për Durrësin, por është nyje kryesore për gjithë Shqipërinë. Investimi i cili prej 8 milion dollarësh zgjidhi një problem kaq mallor që kishim. Jemi të kënaqur që ndodhemi këtu për të përuruar këtë investim që është njëri nga dy projekte të rëndësishme që mundësohen nga Arabia Saudite përmes fondit saudit për zhvillim. Po kështu do të vazhdojmë me investime të tjera madhore që do të shërbejnë komunitetit të qytetit të Durrësit, por edhe vendit tuaj. Do të financojmë këtë me kënaqësi. Mbikalimi i Shkozetit është një nga nyjet më të rëndësishme të trafikut në shkallë kombëtare që zgjidh një problem madhor të qarkullimit rrugor. Projekti i bajpasit të Shkozetit përfshin të ndërtimin e rreth 5 kilometra superstrad me 4 korsi kalimi dhe disa vepra arti. Kostoja e këtij projekti arriti në afro 12.9 milion euro, 8 milion nga të cilat ishin kontributi fondit saudit për zhvillimin.